tani nga Ulqini kemi në lidhje Shaban Sinanin. Shaban, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Shabi. Buzdetit nga Ulqini. A shumë bukur, shumë mirë, ju pam edhe përmes rrjeteve sociale gjatë ditës së djeshme, kishë luajtur futboll në plazh. Ishit larë, ishit kënaqër në Ulqin, po ç'a bëhet atje Shabam? Se ka shkuar ekipi jon për të qëndruar? Ka luajtur shumë mirë, por kësoj disfat. Rezultatin akoma nuk e kemi marë, por është me rëndësi që ishim pjesëmarrës në këtë edicion të ditë të turneut ndërkombëtar të futbollit në Rër. Aha, okay, pra ndodh një turne ndërkombëtar për momentin në Ulqin? Bot fjalë për turneun ndërkombëtar me gazetare sportiv. Dhe thënë, është një turne prestigjiosë që për herë të ditë mbahet këtu në Ulqin. Është me një sport që shumë pak është i njohur për ne në Maqedoninë e Veriut, pasi neve nuk kemi det edhe plazhe për të zhvilluar një kampionat të tillë, por ja që marrim pjesë dhe prezentojmë vendin aq sa mundemi. Po kundër cilit ekip keni luajt? Pa, ne kemi luajtur kundër Shqipërisë. Do të thonë, në këtë edicion Shqipërinë përfaqësojnë gazetarët e Shkodrës. Na mundën, por u dhamë dorën, pasi jam vëllezërit tonë, edhe nuk patëm asnjë farë problemi. Sigurisht, e dim. Gazetarët e cilit televizioni ishin këto, Shaban? Televizionit të Shkodrës. A, televizionit të Shkodrës, televizion lokal. Po. Do me thonë, ishin disa gazetarë, do me thonë, nga disa mediumet të Shkodrës, por do me thonë, ata e prezentojnë shtetin shqiptarë në këtë turnir të futbolit në Zalë, ose në Rërë, ku marrin pjesë kësaj radhe 5 vende, do me thonë, Maqedoninë e Veriut prezentojnë klan Maqedoni, Shoqata e gazetarëve të Malit të Zi, Shoqata e gazetarëve të Bosnjë-Hercegovinës dhe Shoqata e gazetarëve të Kosovës. Kosova nuk ishte ekip, por u prezentua vetëm me nënkryetarin e Shoqatës e gazetarëve sportiv të Kosovës, zotri Ardan Muaxhirin. A që sa mbahet ky turne? Që sa vite tashmë? Pa, unë e ceka që në fillim, si kjo është edicioni i dytë. A, i dytë, okej. Gjithashtu, Klan Maqedoni ishte prezent, edhe tani jemi e prezent. Duhet të theksoj se gjatë ditës djeshme, moti në Ulqin ishte jashtëzakonisht i vështirë, ka pasur shira të jashtëzakonshme, dhe me thanë që ishte edhe në pikpyetje hapja solemne e turneut, por që patëm fatë që deri në orën 17:30, dhe me thanë u qetësu situata sa do pak, edhe u bë hapja solemne, u zhvilluar, hapjen solemne e bëri kryetari i ri i Ulqinit, Omer Bajraktari, ndërsa të pranishmit i përshëndeti edhe drejtori i organizatës turistike të Ulqinit, Gzim Ajdinaga. Të gjithë ekipet pjesëmarrëse janë të akomoduar në për hotele dhe mundohemi që me dinjitet të prezentojmë vendet nga të cilët të vim. Sa i përket asaj që ju intereson se Ulqini këto ditë, është i shprazët. Për fatë të ketë që themi se nuk ka shumë pak lëvizje. Nuk është ai Ulqin që jemi mësuar të shohmë vite me radhe ku numri madh i turistëve nga e gjithë Evropa ose nga e gjithë bota vërshonin Ulqinin, tani është një numër 88 i vogël. Por, për ka ndikuar kriza ekonomike, apo moti i vështirë, këtë nuk mund të themë, por ajo që është të gjithë ankohen për një krizë të jashtëzakonisht të madhe. Rrugët e Ulqinit janë të shprasta, nuk ka asë pothuajse asë një turist, lokalet gjithmonë të mbyllura, kjo është to. Po, për ndështë ende nuk ka filluar sezoni kështu oficialisht, Shaban? Sezoni oficialisht këtu fillonë dikun të nga 5 maj, para një muaj. Por që ka filluar dhe... Kësaj radhe, kriza. Kriza në bënë që më shkojnë. E Ukrajinës, apo kriz tjetër, por e din se 2 euro një liter benzinë dhe ati zë gjohë përfundon.
E vërtet, është e vërtet. Mirë, po, Shaban, cili ekipi, cili televizion është më i fort? Qa mendoni ju? Cilat gazetar, cili televizion do ta fitojnë këtë turne si vjetë? Shifë, të finale, sonde do të takohen në shëqate gazetarë dhe shënë të govinë dhe gazetarët nga Shqipëria. Sonde luet finalja, ndërsa Klan Macedonia, po Macedonia luaj për vendin e tretë me shëqate në gazetarëve sportiv të Mali dhe Zi. Të shofë, me shpreçma të tëmë një trofe, ku një medalje do të asjelim në kanë, pasi do të t'ju them se këtu e kemi edhe përgjecin e tikës në Klan Macedoni, Besim Jahini, cili sot e ka ditë lindjen. Urime, urime, i urojmë ditë lindjen. Për shumë vjetë Besimi. Po e dhaj, jo falemderon të gjithë vjetë që i kanë uruar, por edhe shpresojmë se sot në drek do të kemi një torte së bashku, do të presim, do të inqizojmë edhe të shopim. Do shte edhe juve ju ruajnë pakës që si të njështë në të shkupë. Faleminderit, faleminderit shumë mirë. E përveç Besimit, ke luajtur Shaban edhe ti futbol? Unë jam seleksionues, ndërsa ekipi im përbëhet nga Furkan Saliu, nga Zekria Meti, dhe i tërti, i atërti... Arjan Demoli? Ka edhe një, Arjan Demoli, po Arjan Demoli nuk e përmenda përshka kësa i aktualisht është duke incizuar me një intervist me kryetarin e komunës Ulqinit, pra dhe nuk deshta edhe të shqetsoj, por edhe i ka qenë, por ishti dobet, ishti dobet. Nuk o qëta i Arjan i tili premtoj se do jetë lojtar më i mirë, a ndoshta pëse ka një kundor Shqipëris edhe nuk e dha maksimumin, por... U emocionuat, a ta shime vëndeset dhe gjën pak këngën Happy Birthday për Besimin, se jam alëshuar regjia. Nuk të regojmë sa vite kam pushur Besimi, ju shtofshin edhe i mbrifte edhe tre cifrat, sigurisht një qinën, po pak me vonesë ishte kënga vonesë. Ajë të regoj që do e bon 101. Edhe njëherë? Do të festoj deri në 101 vit. Do festoj deri në 101, po pa tjetër. Bëhet fjallë në Besimin. Dikë njënë 101 dhe... E, deri kur do qëndroni ju në Ulqin? Po, sonte janë ndeshjet finale, do me ta në dy ndeshjet e fundit do zhvillohen nga ora 17:30 në plazhin Safari, në plazhin e madhë këtu në Ulqin. Do të kemi sonte një mbrëmje gazmore, do me ta në mbrëmja për mbilëse, ku pritë të ketë misafirë të shumëtë në plajin ose në restoranin Safari, në plajin është në plajin e matë, do t'jenë prezente dhe kryetari komunës Ulqinit, Omer Berakari, do t'jenë përfaqësues të gjitha vendreve pjesëmarrëse në këtë vend, edhe aty do të ndahen dhurata të ndërsjellta nga të gjitha ekipet. Ajo që premtoj se do të sjellë një medalje nga Ulqini, nga turneu ndërkombëtar i futbolit në plajsh. Edhe, harova të përmendi se pikërisht pas 10 minutave do të fillon konferenca, seminari me temën sporti i futbolit në rërë si një disiplin e preferuar në mbarë botën. Klan Macedonin normalisht do të prezentoj unë, ndërsa nga Macedonin e Veriut është edhe gazetari Berat Azizi, jemi së bashku në këtë seminar dhe të shohim se qëfar do të diskutohet më tepër. Posë kësaj temet të që është e mjaftë aktuale, edhe pse futboli në rërë, në vendin tonë, është shumë pak i përhapur. Po, po do të pyes një, Shabana, nuk është, cilat janë vështirësit që e karakterizojnë këtë, të themi, këtë futbol, të loj futboli? Këtu nuk ka vështirësi, por në vendin tonë nuk kemi detë, edhe nuk kemi plazje. Jo, po thëmë cilat janë vështirësit të luash në vend se në barë në rërë. Po, për të zhvilluar, për të qenë... Futbolist i mirë i futbolit në rërë duhet të kesh kondicion të jashtë zakon shumë. Pasi këtu nuk luhet asë me këpucë sportive, por luhet zbatur. Edhe në duhet të vrapuar në përzalë. Do me thanë, tereni ku zhvillohet është në
37 me 26, dhe me thënë i gjatë është 37 metra, i gjërë është 26, luhet 4 plus 1, dhe me thënë portieri, futbolin vogël, edhe zhvillohet 3 herë nga 10 minuta. Dhe me thënë 3 perioda nga 10 minuta. A është kjo një karakteristikë e futbolit të vogël, Shaban? Parafërsisht është shitil, ki loj i sporti më të për është i përhapur në Brazil, atje ku ka plazhe, të mëdhaja, për herë të parë zhvilluar edhe kampionati botëror atje, në Miami, në Copacabana, edhe këtu, s'kemi që ka të flasim, dhe me thonë dihet se atje ku ka vende të sigurta, vende ku ka kushte për të zhvilluar këtë sport, është i përhapur në vendin tonë. Po në Shqipëria, kanë fillu të... A ka fillu të zhvillohet kjo sport apo jo, në Shqipëri? Në Shqipëri ka zhvillohet, por nuk mund të themi se onë është i përhapur aqë sa dohet. Ja, shkodranët më bëjnë me dije se vitin e ardhshëm do të zhvillohet një kampionat futbolit në Rrët, në Velipoj edhe atë. Dhe me thonë, e kur të bëhet ura që e kam premtuar kreministri i Malit të Zi Abazovici dhe kreministri shqiptare Edi Rama se do të bëhet gati deri atëherë, edhe do të jetë më shkurt, dhe me thanë, shkurja ardhja për në Velipoj. Premtojnë shkodranët se vitin e ardhshëm do të naftojnë edhe neve si klan Maqedoni që të jemi pjesmarës në këtë turnir mbarë komtar apo ndërkomtar si të thomi javlenë. Pa tjetër, dhe një pytje e fundit, Shaban, pasi mua më intereson edhe i qëllimi i këti turneu që ndodhë tani në Ulqim, pasi është një përzierje shumë interesante, janë mediumet të më thonë të shteteve për rreth dhe takohen të gjithë në rajonit, dhe takohen të gjithë në Ulqin për të njoftuar, sigurisht pas të takohen dhe me kryetarin e komunës e kështu me radhë. Kryesisht bëhet fjalë për gazetar të sportit. E kuptoj. Nga Bosnia-Hercegovina, Malizi, Shqipria, Kosova, Maqedonia e Veriut. Do me thanë, pretendohet që në të ardhmen të këtë turnet të zgjerohet, do me thanë të ftohen edhe disa vende evropiane, të cilët janë të interesuar për të marë pjesë, por shkodranët me thonë se atje do të ketë mbi 10 ekipe nga disa vendet e Evropës, të shofim. Dhe qëllimi është që të njoftoni dhe të shkëmbeni përvoja me sigurim ndërmjet. Normalisht, ajo është nga viti i kaluar kemi shumë përvoja, sa e radhe ata përvoja vetëm po zgjerohen dhe shpresojmë se viteve në vijim do t'jenë edhe më të mëdhaje dhe do të ndikojmë. Pikërisht gazetarët e Klan Maqedonisë, të cilët edhe vitin e kaluar kanë prezentuar vendin në këtë loj turniri, edhe kësaj radhe tani më mund të ndikojnë që ky sport të përhapet edhe në vendin tonë, në pranë Maqedoninë e Veriut. Të shpresojmë, do të na kishte pasuruar sigurisht në këtë aspekt. Faleminderit shumë, Shaban, ju uroj gjithë ekipit tuaj një qëndrim të këndshëm atje dhe uroj fitore, të pak të një medalje duhet të asilni pa tjetër nga Ulqini. Pa tjetër, një medalje ka të Uta Zekiri nga Ulqini. Faleminderit, Shaban. Ditët e mirë. Faleminderit, të rupashim.